Filma apo seriale? Jemi në epokën e serialeve në fakt, me Netflixin apo Prime-in, çdo serialet janë shpletësi shumë nga aksesueshme nga televizori, dhe filmi këpo humbet pak, si që duket dhe në shikimin e Oscarve që ka rënë, nuk janë njerëzit aj shumë të interesuar në filme, se sa në seriale, sepse ka prodhime shumë të mira, për shumë dhe kuj fundit që ka dalë i Guy Ritchie-t, The Gentleman në Netflix, me të regjizorët më dhejnë po bëjnë seriale, që dhe cilësia atyre është goxha e mirë.